Hajdini na tregon se ka 10 fëmijë, 6 prej të cilave janë vajza dhe për të cilat edhe na flet për dashurinë e madhe që ka ndaj tyre. Tash nonë. Bas ma shumë ke bo mas qikave a mas djemve? Vallahi njajt. Vallahi 6 qika më kanë le, kur nuk kum thonë pse qikë. Veç ishalla dhe t'jenë e shnosh. Se tona me i pas pas 10.000 qika, si shakon është. Përenia. Ja. Që kjo ma i vogli, po na respekton haj me det. Hajdini thotë se ka mall edhe për kohën e odave, ku tregon se çfarë muhabetesh kanë bërë në to. Bac, a po më kallzon pak nëpër oda këtyne, çfarë muhabetesh ma shumë i keni bo? Po muhabete, qysh jeni të keni, apo lëni, qa keni punu së da, A ke mjellë gruna, kallamoqa, miku mikut i ka, e ka vetë, ka nejt mas darkve, janë tubue, sikur më marrë mue sot një mik, i kum thirrë krejt vllaznëllakun, hajde se më ka ardhë filoni, edhe mas darkve këna nejt, kanë lu filxhonas. A të merr malli për atë vakt? Po merr, po ta s'mund më kthy mo, aja kë, kur, se të ekziston bota me gjithë, aja kë tyben ko marrë. Kanë lu, kur të ka thonë, po shkojmë filan vend, po shkojmë, nuk ka lu fjalët. Tash thot, a shkojmë filan vend, shkojmë, jo, la, s'muj ta marrë, më dul një punë tjetër. A po thu që shoqnia e ditëve të sotme nuk është e sinqertë që atë? Jo, vallahi s'janë. As në gjysë bile s'janë. Pse bac? Po i ty be tepër je mirë këtu, po sa zehri be ro këtu. Këna shlëgarit krejt. Sa granata ro këtu, sa ku. Çfarë këshille jau kishe dhonë rinisë? Po ty be, qa ki me i dhonë rinisë këshillë, ata ditë ma mirë se unë se ploq plesh shumë. Po mi thonë mos dilni jashtë, i kërë se gjeni kërë. Badihava, thët, ti këqyre punën tonë, unë e këqyri temen. E për dukurinë e braktisjes së prindërve nga fëmijët e tyre, Hajdini tregon edhe një gojëdhënë. Ndërsa për ikjen e të rinjve nga vendi, Hajdini mendon se qeveria Kurti është fajtori kryesor. Po vallahi. Vallahi kanë thonë, këtë në erë theshin, e ka marrë djali babën e ka çue mi hup, një mal. Edhe i ka thonë, jo valla, mos më le këtu. Po. Pse? Se unë e babën tem e kum çue ma larg. E, ka thonë ai, babën e vet, ky e paska hup, e paska çu ma larg, tyben e kum lonë edhe e ka kthye s'e ka çu mo mi hup hiç. Tash, qashtu theshin fjalët e pleqve të nëheshit. Qysh s'më dhimet që kjo reja jam tash edhe djali jam. Me na lonë neve dy pleqve e me dalë në banesë dikun. Si jena po sa me hongër pak bukë, se krejt kjo reja ka kësit që tonë, unë e tybe prek se kam pos me këllicë ja bojsha që ta, se jem pa qef. Kun së më dhemë, po ta ka të fijen në trup temin s'kam. Tybe po më dhime, po dhe s'kanë qa bojnë më re, Pa punë, se si gjonë, kur ti punë? A po thu që qeveria ka fakt? Po, po sa i vallahin. Që s'ka, veti morën ka dy tri rruga, vallahin, po më dhimen, po s'ki qa me ju bon. Unë e për veti, që ky Kurti, se i ke ka me ndryshue, me ndryshue, me kurgjë s'ka ndryshue, asgjo s'o tu i bo. Ja. A, a ke pas shpresa në të bëca? Po kanë pas, unë e për veti s'ja kom dhonë votën. Jo, vallahi, s'raj. Ja kom dhonë PDK-së na, unë që jam babë dëshmori, kur tjetër kun votën se, se, s'e kom qitë pos në PDK.